Përshëndetje nëzënës të dashur. Unë jam mësuesja Farije. Sot në lëndën e gjuhës Shqipe kam përgatitur një njësi mësimore për ju. Kjo njësi mësimore quhet si ta dallojmë kundrinorin e drejt. Këtë njësi mësimore e kemi në librin e gjuhës Shqipe 4, faqe 128. Ju lutem, hapni librat dhe të vazhdojmë me njësin mësimore. Para jush nëzënës të dashur, kam paracitur disa fotografi dhe nga një fjali për se cilën prej tyre. Fotografia e parë. Çfarë po bëjnë fëmijët? Fëmijët argëtonin qenin e tyre. Po te fotoja e dytë? Nxënësit kënduan një këngë për fëmijë. Në foton e tretë, vajza shkruan tregimin. Baba im ndërton shtëpinë. Tërsa fotoja e fundit, Rinori dhe Ylka rregullojnë kopshtin. Në këto fjali nxënës të dashur, fillimisht do të gjejmë gjymtyrët kryesore ose pjesët kryesore të këtyre fjalive. Cilat janë pjesët kryesore? Ju kujtohen kur kemi mësuar? Pra janë kryefjala dhe kallëzuesi. Si gjendet kryefjala? Me pyetjen kush, dërsa kallëzuesi që bën. Vazhdojmë pra, kush, fëmijët pra në këtë rast është kryefjala. Që bënin? Ata argëtonin pra. Te fotoja dytë, nxënësit kënduan një këngë për fëmi. Kush, nxënësit? Pra është kryefjala ose gjymtyra kryesore, kënduan. Që bën? Kënduan është kallëzuesi. Vajza shkruan tregimin. Kush? Vajza është kryefjala. Dërsa shkruan është kallëzuesi. Babai im ndërton shtëpinë. Kush? Babai im. Që bën? Ndërton. Pra, babajim është kryefjala, dërsa ndërton është kallëzuesi. Rinori dhe Ylka rregullojnë kopshtin. Kush? Rinori dhe Ylka. Që bëjnë? Rregullojnë. Pra, Rinori është kryefjala, dërsa rregullojnë është kallëzuesi. Në fjalitë më sipërme, pra kemi gjetur kryefjalën dhe kallëzuesin. Si kryefjalë ishin këto fjalë. Fëmijët, nxënësit, vajza, babai, Rinori dhe Ylka. Ndërsa kallëzues argëtonin, kënduan, shkruan, ndërton dhe rregullojnë. Ti shohim me shumë vëmendje. Cilat fjalë po ju mungojnë këtyre? Kemi hequr disa fjalë, apo? Fjalët që kemi hequr janë këto. Qenin e tyre, një këngë për fëmi, tregimin, shtëpin dhe kopshtin. Çfarë mendoni se janë këto fjalë? Pra, kryefjalën dhe kallëzuesin, pra gjymtyrët kryesore, i gjetëm. Po këto fjalë, çfarë janë? Fjalët, qenin e tyre, një këngë për fëmi, tregimin, shtëpin dhe kopshtin, janë pra kundrinor të drejt. Që kuptim do të kishin fjalitë më sipërme pa këto fjalë? Çfarë mendoni ju? A do të kishin diçka të qartë? Sigurisht që jo, sepse kemi hequr kundrinorët e drejt të cilët qartësojnë veprimin që shprej folja. Pra, këto fjali nuk do të kishin kuptim pa kundrinorët e drejtë dhe nuk do të ishin shumë të qarta për ne. Duhet të mbani mend, kundrinori është gjymtyrë plotësuese e grupit të kallëzuesit. Kundrinori luan rol të rëndësishëm në ndërtimin e fjalisë. Për këtë arsye, quhet plotës kryesor. Kundrinori. Si e ndajmë kundrinorin, si mund të jetë ai? Kundrinori pra mund të jetë i drejt dhe i zhdrejt. Ç'është kundrinori i drejt?
Pra pikrisht këtë që po e mësojmë tani. Kundrinori i dritë është emër ose përemër në rasën kallëzore. Kundrinori i dritë u përgjigjet pyetjeve. K. Çfarë, cilin, cilët e tjera. Kundrinori i shtrejtë është me parafjal dhe pa parafjal. Ne sot do të mësojmë vetëm kundrinorin e drejtë. Në ushtrimin e radhës do të dallojmë kryefjalën dhe kundrinorin e drejtë të foljeve me shkronja të kuqe. Pra, kryefjalën do ta qarkojmë me ngjyrë të kaltërt, ndërsa kundrinorin me ngjyrë të gjelbër. Një natë të ftohtë janari, babai solli reflektorin në dhomën tonë. Ju kujtohet e fjalit më herët, çfarë tham? Kryefjalën e gjej me pyetjen kush? Babai pra, është kryefjala. Kë solli babai? Babai solli reflektorin. Reflektorin është kundrinori i drejtë. A i mori kordonin në sirtar duke bërë shaka. Kush? A i është kryefjala. Kë mori? Mori kordonin është kundrinori i drejtë. Tani, dielli elektrik do të ngrohë djemë tanë të mirë. Kush? Dielli elektrik. Kë ngrohë, pra ngrohë djemët. Pra dielli elektrik është kryefjala, ndërsa djemët është kundrinori. Unë dhe vëllai im pam njëri tjetri në sy. Kush? Unë dhe vëllai im. Pra është kryefjala. Kë pam në sy. Njëri tjetrin. Njëri tjetrin pra është kundrinori. Ne në mëngjes kishim hequr spinën nga kordoni. Kush? Ne. Është kryefjala. Kishim hequr. Kë. Ose cilën? Spinën pra. Dhe kemi edhe një fjali të fundit, vallai im i madh shpesh luante rolin e kaubojit. Kush? Vallai im i madh. Ç'bënte ai? Cilin rol luante? K. Luante rolin e kaubojit. Këto pra janë kryefjala dhe kundrinori në këto fjali. Në vazhdim do të kopiojmë tekstin e mësipër duke ruajtur vetëm fjalit më të vogla. Pra tekstin ku gjetëm kryefjalën dhe kundrinorin, në vazhdim do të gjim vetëm fjalit më të vogla. Babai solli reflektorin. Ai mori kordonin. Dielli elektrik do të ngro. Pama njëri tjetri në sy. Ne kishim hequr spinën. Vallai im luante. Këto pra ishin fjalit e vogla të cilat i gjetëm nga teksti i mësipër. Ushtrimi i radhës kërkon që të plotësojmë fjalit me kundrinorët e dhënë. Pra janë dhënë këta kundrinorë. Librin me përralla, tregimin, librat, pasqyrën, vjeshtën. Ne do t'i vendosim në hapsirat e zbrasta. Driloni lexon. Kë lexon Driloni? Librin me përralla. Nxënësi shkruan tregimin, pra është kundrinori i drejtë. Mësuesja shpërndan. Cilat? Librat pra. Vera theu. Cilën ose kë theu Vera? Vera theu pasqyrën. Zana vizatoi, kë vizatoi Zana vjeshtën. Në vazhdim, do të krijojmë fjali duke vendosur kryefjalë dhe kundrinor të drejtë. Drilona stolisi, kë stolisi Drilona? Pra bredhin, Drilona është kryefjala, stolisi është kallëzuesi, ndërsa kundrinori i drejtë është bredhin. Vazhdoj me një kryefjalë tjetër. Fëmijët mbjellin pemët. Fëmijët kryefjala,
Mbjellin është kalëzusi, dërsa pëmët është kundrinori i drejt. Gjyshi tregoi, çfarë tregoi gjyshi, ose këtë tregoi për rallën? Ato shikuan, çfarë shikuan ato, kë shikuan filmin e ri, pra është kundrinori i drejt. Nxënësit vizituan Shkodrën. Kush nxënësit? Që bën nxënësit? Vizituan pra kallëzuesi dhe kundrinori i drejt Shkodrën. Nxënës të dashur, kjo ishte pra njësia mësimore si ta dallojmë kundrinorin e drejt, ndërsa ju mbetët të plotësoni ushtrimin 34 në librin Gjua Shqipe 4, faqe 128. Nxënës të dashur, kjo ishte e tëra që kam përgatitur për ju. Deri në takimin e radhës, miru pafshin.